Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Një muaj pas qëndrimit në paraburgim, Peronit Shabani, njohur ndryshe si Fero, është lënë i lirë. Ai është shfaqur në rrjetet sociale ku ka treguar edhe disa dokumente që zbulojnë se ka marrë vizën angleze. Kosova ime e dashur, do të më mungoni për disa kohë, shkruan Fero. Pas lirimit nga paraburgimi, ai duket se do të qëndrojë në Britaninë e Madhe. Gjithashtu Fero ka përshëndetur edhe avokatin e tij.